Zotërinj, vre njerëz shqiptar, ve, ve. Problemi jo nuk është thjesht një njeri. Problemi është sistemi që ka krijuar ky njeri. Kuptojeni dhe shpërndajeni këtë në të gjithë ta shikojnë, ta kuptojnë. Që problemi jo nuk është thjesht një njeri, është sistemi që ka krijuar ky njeri, ka krijuar gjithandej, ka krijuar njerëz që e mbrojnë këtë njeri. Kur ta kuptojmë, atëherë do kuptojmë se si është ndërtuar kjo situatë që jemi këtu sot. Jemi mbledhur 1,5 milion shqiptar, kemi ardhur nga e gjithë bota për të përzënë këtë ignorant, se s'është njeri, është ignorant. Në tund gishtin kështu dhe thotë që juve jeni. Kush jemi neve? Kush jemi neve? E, e, e. A jeni të reziti, oh.